sot një nga aktorat më të ndjekura, por ja si duket dikur Olta Gixhari. Olta Gixhari është kthyer në vëmendjen e medieve që pas pritshmërisë së saj në Big Brother VIP 2. Shpeshherë ajo cilësohet si një nga vajzat më të bukura që ka pasur Big Brother. Por edhe jashtë shtëpisë, duke thënë se Olta prej vitesh është komentuar si një aktor të tërheqëse. Por ja jeni kurioz të dini se si ka qenë Olta dikur? Ka qenë vetë ajo që ka ripostuar një foto të vitit 1999, ku shfaqet ajo me flokët e saj karakteristike bjond, por me ngjyrë më të mbyllur. Duhet thënë se ndonjëherë aty para aktorja ruan edhe sot, ku kanë kaluar plot 24 vite.